Ndruar miq të emisionit Këndi i Diskutimit, ja ku takohemi edhe sot së bashku si zakonisht në këtë termin. Sot do të flasim për ngjarjen tragjike që ndodhi në Turqi dhe Siri, ku si pasojë të tërmeteve që goditën këto dy vende me 6 shkurt, humbën jetën mijëra njerëz, u lënduan shumë të tjerë dhe pati shumë dëme materiale. Me ne në studio për trajtuar këtë temë kemi hoxhën dhe profesorin Mustaf Bajrami, të cilit i dëshirojmë mirë se ardhe. Mirë se vini, nderuar. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Atëherë, të dashur miq, fillimisht do të ndjekim një material që flet për historikun e tërmeteve në Turqi që nga viti 1900 e deri më tani. Më pas do të rikthehemi në studio për të vazhduar bisedën me mysafirin tonë. Devastating earthquake in Turkey and Syria. It struck before dawn and collapsed buildings while people were asleep. Developing tonight, tragedy unfolding in Turkey and Syria. E shtrirë në një zonë me aktivitet të lartë sismik, Turqia i ka të zakonshëm tërmetet. Thuaj se çdo 5 vjet, sipas një raporti të publikuar nga Agjencia Turke e Menaxhimit të Fatkeqësive dhe Emergjencave, ndodh një tërmet që shkakton edhe viktima. Deri më sot, tërmeti me bilancin më të rëndë është ai i vitit 1939, që shkatroi qytetin verilindore të Erzincanit, duke lënë të vdekur deri në 33.000 banorë, e duke plagosur rreth 100.000 të tjerë. Tërmeti 84 viteve më parë ishte i të njëjtës magnitude me atët kësaj të hëne, 7.8 të shkallës Richter, dhe shkatroje dëmtoj pjesën më të madhe të ndërtesave në zonë. Zona e Erzincanit konsiderohet si pika kyçe e linjës veriore të plakës tektonike veriore anatoliane. Ky qytet është rrafshuar 11 herë në 1000 vite. Një tjetër tërmet tragjik ka qenë edhe ai gushtit të vitit 1999, që shkatroi qytetin e Izmirit në rajonin e Marmaras, ku u shënuan mbi 17.000 të vdekur. Lëkundjet e asaj kohë ishin të magnitudës 7.4 të shkallës Richter, ndërsa epiqendra ishte sërish pjesë e linjës veriore të plagzës tektonike anatoliane. Pasi që qyteti i Izmirit me rrethin ishte rënuar, shteti turk e rindërtoi atë, duke bërë ndërtime të përshtatshme për atë zonë dhe ndërtesa të ulta në vetëm disa katëshe. I fuqishëm ka qenë edhe tërmeti vitit 1976 me magnitud 7.3, që goditi zonën Çaldiran Muradije në kufirin me Iranin, ku vrau 5.000 njerëz. Një tërmet i fuqishëm i magnitudës 7 ishte ai vitit 2020, sërish në Izmir, që shkaktoi 119 të vdekur e mbi 1000 të plagosur nga shembja e disa pallateve shumë kaqëshe që ishin të vjetruar. Lëkundjet u ndjen në gjithë zonën e Egjeut e deri në Greqi. Tërmeti shkatrimtari i kësaj të hëne në Turqi është i dyti më i fuqishmi në historinë e vendit. Tërmeti me magnitud prej 7.8 ballësh që goditi Turqinë dhe Sirinë mëngjesin e së hënës së 6 shkurtit 2023 ka të ngjarë të jetë një nga më vdekjeprurësit këtë dekadë, thanë sismologët, me një thyrje prej më shumë se 100 kilometrash midis bloqeve të Anadolit dhe Arabis. Ky tërmet ishte me qendër në rrethin Pazargjëk dhe tronditi qytetin e Kahramanmaraş dhe preku rënd disa provincat të tjera, përfshir Gaziantepin, Sanlıurfa, Diyarbakir, Adana, Adiyaman, Malatya, Osmaniye, Hatay dhe Kilis.
Ky tërmet kishte një kozgjatje të jashtëzakonshme, që dridhi këto vende për rreth 100 sekonda e që u pasua me vjetra pas lëkundje të shkallëve të ndryshme të Richterit, derisa më vonë, në po atë ditë, një tërmet tjetër 7.6 ballë sërish goditi qytetin Kahraman Marash dhe këtë herë ishte me qendrën në rrethin Elbistan. 7 kilometre olarak belirlenen depremde Kahraman Marash'ın yanı sıra Presidenti Turk Recep Tayyip Erdoğan, duke qenë vazhdimisht pranë qytetarëve në këtë fatkeqësi, tha se Turqia u trondit nga katastrofa më e madhe që nga tërmeti i vitit 1939 në qytetin e Erzincanit. Deprem merkezine nispeten yakın diğer illerimizde de Pas tërmeteve të një pas njëshme që prekën Turqin jugore, u dërguan ngushëllime nga e gjithë bota duke shprehur solidaritet dhe përkrahje të madhe për Turqin. Jemi rikthyer të dashur miq për të vazhduar tani bisedën me të ftuarin ton është Hoxha dhe profesori Mustafa Bajrami. Atëherë Hoxh, tërmetet janë pra ndodhit që nuk i ndal dot askush përveç krijuesit. Si duhet të jetë bindja e njeriu, bindja e besimtarit kur përballet me ngjarje të tilla siç janë tërmetet dhe fatkeqësitë natyrore? Paraprakisht dua që edhe njerën nga këtu nga studje tuaja të los Allahun Gjellëshanuhu për magfiret të terenve shuheda dëshmor viktimat e këti tërmetin e Turqi dhe Siri dhe familjarve të tyre dhe gjithë popullit Turk sabër, durim para kësaj sprove të Allahu Gjellëshanuhu, kësaj katastrofe natyrore që ju ka ndodhur popujve të rajonit, si në veriun e Siris, një ashtu edhe në juglindje të Turqis. Tërmetet me emër dhe mbi emër, të them kështu kushtimisht, i përmend Kurani, siç i përmend edhe katastrofa tjera. Kurani në fakt një libër ose forma komunitive e Allahu Gjellëshanuhu me njeriun dhe në përmes aty me gjithë eksistencen, ka mesajet e ti vrojtues, këshjelues, paralajmrues dhe të tjerë. Bazuar në përmbajtjen e tërsishme të Kur'anit, në ajetet e ti që i adërgon njerëzimit, tërmetet në Kur'an përmenden në dy kuptime. Një, si indhar dhe i alan, pra vërejtje dhënëse dhe paralajmërime shpalje, dhe dyta përmenden në kuptimin e një pasqyrimi katastrofik, katalizmik i ditës së kiametit. Dhe si duhet t'i kap besimtari këto? Pse nuk duhet gjykuar ngjarjet e tilla kur ndodhin në një shoqëri, në një popull e kështu me radhë? Pra, bazuar edhe në atë që e thash përpara dhe marr parasysh pyetjen tuaj, muslimanët, njerëzimin e përgjithësi, këto ajete të Kur'anit duhet t'i lexoj drejt, ndërsa ndodhit natyrore të cilat ndodhin në gjithë hapsiren egzistenciale, do t'i kupton ashtu siç janë. Proceset natyrore, ligjet e natyres, të cilat Allahu Gjellëshanuhu i ka vendosë për egzistencen, janë të pandryshushme. Njohja e këtyre ligjeve dhe studimi i rezultateve të këtyre ligjeve i a lehtëson njeriut edhe kuptimin e jetës dhe balafaqimin me katastrofat eventuale që ndodhin në natyrë.
Kthyer tek pyetja, debatet e këtyre ditëve, se çfarë kuptimi kanë tërmetet, a janë dënimet e Zotit, apo janë vetëm ndodhite rastësishme, ose proceset e natyres, i konsideroj debatet e tepërta, të panevojshme, sidomos në kohën kur populli turk dhe populli sirian arabët janë duke u balafaquar me një prej katastrofave më të rrezikshme në historinë e tyre. Në këtë kohë, ata që janë kompetent dhe që i njohin gjërat, po pati nevojë, po u thirrën të shpjegojnë ashtu siç dohet, ndërsa të tjerët, të cilët flasin në emën të fesë, me gjuhën e fesë, hoxhallarët ti shpjegojnë sekuencat kuranore të islamit që ndërlidhen me katastrofat dhe proceset e tjera. Andaj e marë guximin ti quaj një Charlie Hebdo, një karikatur debatesh, edhe këto të cilat po bëhen, se a po lahen gjunahe, a përshka këtë mëkateve të njerëzve janë duke ndodhur këtë ndodhi, dhe të ngjashme. Duhet të ikim këtyne debateve të panevojshme, të cilat iritojnë besimtarët, iritojnë njerëzit, dhe përderisa presidenti i Turqisë Erdogan në lidhje me parregullësit të cilat herëherë po ndodhin në këtë zonë, gjatë tyre ditëve të tërmetit, kur tha se ne jemi duke marrë shënimin në defterin tonë, nuk është koha të balafaqohemi me parregullësit dhe ata të cilët po bëjnë korrupsion, këtë defter do të hapim kur është nevoja. Pra, shpjegimi i temave të tilla në mënyrën e duhur do të bëhen në kohë të duhur. Përderisa jemi duke folur për sekuencën fetare të këtyre ndodhime, unë dua të përmendi dy momente kuranore të cilat ndërlidhen ngushtë me katastrofën e tanëshme në Turqi dhe Siri. Allahu Gjellë Shanuhu thët, wala ne bluven ne kumbishej in minel khaufi wal gjoj, wa naksi minel emwali, wal enfusi, wa themerat, wa beshiris sabirin. Në form indhari, pra, para lajmërimi, apo në form shpaljeje, Allahu Gjellë Shanuhu po i bën me dije njerëzimin para prakisht se do të sprovoheni ibtila në gjuhën arabe, do të provoheni me tragedi dhe vështërsi të ndryshme për gjatë jetës suaj. Përse Allahu Gjellë Shanuhu ka ardhur në formë para lajmërimi këto, për t'i thirë njerëzit, besimtarët, njerëzit e përgjësi, që ti bëjnë përgaditjet e duhura në për momentet kur ndodhin këto. Dhe këto përgaditje janë dy kuptimore. Një, përgaditjet psiqike, përgaditjet shpirtërore, se ajo që vije prej Zotit, ajo që ndodh, ajo veç ka ndodh, nuk mund të ndalohet që të mos ndodh. Dhe dyta, wa bashiris sabirin, pas ndodhjes të bëjnë sabër. Dhe sabri në Kur'an nuk do të thotë pështetje për muri dhe shtrëngim i dhëmbëve, por paranim i një realiteti fiktiv që ka ndodhur dhe nga aty të mirën masat, të rregullohet çështja, të riparohet ajo që ka ndodhur dhe të vazhdon jeta përpara. Qoftë në përmes ibtilas që është me humbje të pasurisë, me humbje të njerëzve, me humbje të walgju, walnaks, walenfusi, walthemerat. Momenti i dytë që shumë shkurtimisht në me lejoni, momenti i dytë që ndërlidhet, pra ajo sekuenca kuranore që ndërlidhet me katastrofën e tanishme në Turqi dhe Siri, është një sure, Enkas, që fletë për termetet, idha zulziletil ardu zilzaleha, wa akhrajatil ardu athkaleha, wa kalel insan maleha. Fjallën termet, Allahu Gjellë Shanuhu në Kur'an e përdor me një konotacion trishtimi, dhe këtë fjallë e përdor edhe për ditën e kiametit. Pra,
Termeti pa pikdyshimi është një ndër sprovat më të rënda të cilat Allahu Gjellëshanuhu mund t'ja dërgon njeriut. Dhe për fund, bi enne rabbeke e uha leha. Po thëtë Kurani, Allahu Gjellëshanuhu, Zoti juaj, e ka inspiruar ndodhin e kësaj. Dhe kjo është përgjigje e pyetjeve të vazhdueshme që bëhen sot. Dhe gjithmonë se termetet a jën nga Zoti, a vinë rastësisht nga lëvizje tektonike të tokës dhe a mund të parandalohen. Pa dijen e Allahu Gjellëshanuhu, asgjë nuk ndodh në botë. Dhe është çështje tjetër pastaj, çështja e akaidit dhe ilmul kelamit, se dija e Zotit a është vetëm dije në formë të dijes që ne e perceptojmë fjalën dije, apo dija është edhe formë e prerë e ndodhisë diçkafit. Dhe do të ndalemi tani, do të vazhdojmë me atë pra që ndodhi në Turqi dhe Siri, me gjashtë shkurt, e që në fakt këto termete tronditën gjithë botën, apo jo? Termetet, si që thash, janë paralajmërime, janë gjërat të cilat nuk mund të ndalen, nuk mund të, edhe nëse mund të parashikohen, nuk mund të parandalohen, sepse janë ndodhi të cilat i përkasin në fakt vetë strukturës së krijesës që quhet planeti i tokës. Ju e përmendet shumë bukur në hyrje të emisionit, përderisa e kishe pregaditër këtë storjen në lidhje me termetin e Turqi dhe Siri, të mos harojmë. Në planetin e tokës ekzistojnë dy zona që konsiderohen më të rrezikshmet sa i përket ndodhjes së termeteve. Një është rripi i Pacifikut, që fillon nga Kili, shkon në Amerikën Jugore, për rrëth brigjeve të Amerikës Jugore, në Meksik, për rrëth brigjeve të Amerikës Veriore, Shëba, deri në Alask, pastaj në anën tjetër të globit, në Japoni, në Guinen e Re, dhe kjo zonë konsiderohet zona numër një më e rrezikshme sizmike në planetin e tokës. Zona e dytë, që është pak nën të parën, fillon nga Indonezia, në për Himalaje, Alpe, në Mediteran, në të cilën zonë të dytë, pra përfshihet edhe Turqia. Me që është kështu, dhe është e krijuar toka kështu, me pjesën e zjartë në bërthamën e saj, nga e cila shkaktohen pastaj vulkane, atëherë mund të konkludojmë shkencërisht dhe fetarisht, fes e lu e hle dhikri inkuntum la ta alemun, dhe të Kurani i madrishëm, ekspertët le të flasin për qështje të cilat hynë në domenin e studimeve të tyre dhe jo të përzihen këto, sizmologët pra, geologët, thonë se bota është e krijuar ashtu që termetet do të ndodhin, vërshimet do të ndodhin dhe janë procese të pa ndalshme dhe të pa parashikueshme të cilat Allahu Gjellëshanuhu në përmes ligjeve të ti i ka caktuar në planetën e tokës. Pra të gjithë ngritën në këmbë kur ndodhen këto termete. Në fakt ju i keni përcjellë zhvillimet vazhdimisht që nga momenti i parë atë ditë që ndodhi termete, si kuptuat në fakt për këtë termet që ndodhi në Turqi dhe Siri, përmes medjeve apo? Që nga koha e qëndrimit tim në studime postdiplomike në Turqi, por edhe më parë në tokat arabe, e kam pasion, më është kriju pasion leximi, mos them studimi i asaj pjesë të botës. Pas namazit të sabahit zakonisht lexoj gjëra të lehta dhe e pash se në media, pash se media turke, pas ka ndodhur një katastrof e përmasave katastrofike atje. Me gjithë që në fillim shifrat nuk ishin si që janë tash mbi 17.500 viktima
dhe mbi 90.000 të lënduar si pas shifrave të fundit zyrtare të orës 11 sot, që i kanë dhënë mediat turke, zëvendës presidenti i Turqis, me gjithë që në fillim shifrat nuk ishin kaq alarmante, shikuar në zonën ku kishte ndodhur, në një region që e kishte prekur dridhja sa territori i Gjermanisë, dhe thuhej se për nga shkatrimi i ndërtesave është ky tërmet do të jetë më shkatrues se lufta e tanishme në Ukrainë, e më vonë pastaj sismologët, gjeologët, shkencëtarët përkatës thanë se është fuqia e këtij tërmeti është më shumë se 130 bomba atomike. Në të gjitha këto informacione që i lexoja, edhe fillova pastaj ti postoj edhe në murin tim në Facebook që ti informoj shikuesit, vreja se përpara kemi një ngjarje të madhe. Kështu, rastësisht pra, unë njoftova, fillova ti kontaktoj njerëzit. Keni atje njerëz tuaj, miq, familjar? Natyrisht, natyrisht, jam interesuar, i kam pyetur nëse, nëse janë të prekur nga tërmeti. Si kanë përshkrua ta ngjarjen? Një shumë të trishtushme. Tërmeti, si shtashtë edhe më parë, është sprovë rëndë dhe janë momente vetëm ata të cilët e përjetoj një herë, din me shpjegu dhe me e kuptu atë që shpjegon tërmetin. Shpjegimet janë të lahtarshme, ndjenja të prekshme, herëherë të përcjellura edhe me ndjenja të mira duke i parë njerëzit se si po solidarizohen në Turqi. Si po e shihni ju popullin turk dhe atë sirian, si janë ata, sa janë të fort moralisht që të vazhdojnë edhe të përballen me këtë katastrofë që i ka goditur? Njeriu në përgjat shpjegimeve filozofike, antropologjike dhe të ndryshme, shumëherë është quajtur ujk. Njeriu është ujk për tjetrin. Unë mendoj se njeriu është një qenje humane, në të cilin Allahu Gjellëshanuhu e ka mbjellur ndjenjen e humanizmit, solidaritetit me zvete, pra është ndjenjë, është cilësi e përbashkët tek të gjithë njerëzit. Islami, kësaj cilësie, i ka dhënë prioritet, e ka përshkruar me fjalet më të mira, andaj tek muslimanët, e në veçanti tek turqit, ndjenjen ose cilësin e humanizmit dhe solidaritetit mes njerëzve, e gjenë të theksuar mjaftushëm, edhe tek ne shqiptarët dhe kombet tjerë, kemi përvoja dhe ngjarje të ndryshme në të cilat e kemi treguar vetin se jemi komb human dhe solidar mes vete. Në Turqi, pas tërmetit, është bë një ambient që ndjehet në çdo cep të shtetit të Turqis, por edhe të tokave arabe, me që në Siri, në veriun e Siris, ka ndodhë tërmeti. Njerëzit me kilometra në Stambol, unë e kam mbesën time, Suhejla Abazi, është pjesë e spitalit një për 2-3 spitaleve më prestigjose në Turqi, Memorial. Ajo po më të regonë se vetëm nga spitali jonë 5 autobus me mjek vullnetar janë nisër nga spitali jonë me shkue dhe me dhënë kontributin e tyre aty. Në për rrugët e Stambolit, në oborët e gjamijave, njerëzit me kilometra në radhë presin për me dhënë gjak, ata të cilët kanë mundësi materiale janë duke dhënë me miliona lira e dolar, por diçka që më ka rënë sy dhe më ka bë të emocionohem, është fakti për derisa thash se ka dhe gjëra të mira në këtë që ka ndodhur, janë njerëzit të cilët nuk e kanë mundësin e mjaftushme ekonomike të ndihmojnë, gratë i heken unazat e tyre, e stolit e tyre, arin, pej trupit, prej qafës dhe i dhurojnë për të dëmtuarit në këtë tërmet. Pra se cili ka shikuar prej këndit vetë të ofroj diçka në ndim të... Gjithësësi, dhe kjo është ana e mirë, ana e mirë, ose mësimi që besimtarët janë të thirur të nxjerrin
nga një pasim eventual që ju ndodh në jetën e tyre. Po. Dhe përmes medieve të huaja, sa keni mundur të ndjekni zhvillimet? Si vlerësoni mbulimin medial në nivel botëror të kësaj ngjarje? Përderisa ky tërmet i kësaj radhe është konsideruar tërmeti i shekullit, ndër më katastrofikët në histori, përshka këtë përmasave regionale, hapsinore, dhe shkatrimi që e ka bë, mos harrojmë, se në Siri dhe Turqi, deri më tani janë shembën mbi 8.000 ndërtesa, pa i logaritur edhe shtëpit private, këto shtëpit tona, dhe logarit sa njerëz ende janë në gërmadha. Si një ngjarje e tillë, natyrisht, që domosdoshmërisht i kanë nxitur mediat botnore, mediat e njohura, të mirën me këtë. Këto media kanë dërguar reporterët e tyre në vendin e ngjarjes, nga atje po i përcjellin lajmet, po shkruajnë, kanë nxitur debate shkencore të cilat për fat të keq në Kosovë mungojnë, për shkak të mungesës e ekspertëve dhe shkencëtarëve tanë në trojës shqiptare në lidhje me këto probleme kaq të ndërlikuara gjeologjike. Pra, mbulimi medial i botës, unë e konsideroj se ka qenë në nivelin e duhur, largo format satirike të një mediumi ta quaj islamofob në përmasa fashizoide, si që është ky mediumi satirik i Francës, dhe nga i cili kemi dëgju edhe për para duke bërë karikatura për njeriun më të dashur të Allahu Gjellëshanuhu, Muhammed Mustafan, profetin e njerëzimit, atëherë më kujtohet në një nga emisionet në televizionet tona, jemi atakuar njërën më tashpur edhe për mjetet sociale, pse nuk e pranojmë këtë revistë satirike si një format i lirisë së shprehjes e që atakon të në fakt edhe njerion më të rëndësishëm që e ka falur gjinia njerëzore. Marë në përgjithësi, mbulimi ka qenë i mirë, po ndalimi të konsideroj pozitiv. Si kene par medjet tona, medjet kosovare, qëfar vlerësimi keni ju për raportimet e tyre për balë këtyre ngjarjeve? Sikur që është Kosova një new born, një shtet i ri, dhe ky shtet nuk është i ri vetëm për nga struktura politike të quaj, si sistem politik, i ri është edhe nga përvoja institucionaliste e institucioneve të ndryshme të cilat egzistojnë në Kosovë. Ndërto, i konsideroj edhe mediat, jemi të ri si pjesë e kësaj shoqërie në Kosovë, natyrisht se përshka këtë përvojave të tyre, përshka këtë të them edhe kushteve në të cilat kalojnë mediumet tona krasuar me ato të foqishme, të shteteve të foqishme në botë, tek ne zakonisht janë marë lajme, qoftë tek muri im në Facebook, qoftë në përmes mediumeve të tjerë, deri dikon falë Allahut, qoftë duke i marë në për portale dhe mediumet të ndryshme, por për fat të keq, nëse Shqipëria ka arrit deri dikot të mbuloj me lajme nga vendi i ngjarjes, po, Kosova si shumë herë, mediumet kosovare si shumë herë, për fat të keq, më shumë i japin rëndësi disa debateve shumë herë të panevojshme, zhurmuse, se sa të prezentojnë në gjithë vlera që i kanë dhe rëndësin që i kanë, pra më shumë se sa të prezentojnë emisionet të cilat dhe të ishin në dobi të shikuzve. A ishte nevoj që mediet tona të raportojnë më shumë dhe në mënyrë më të holësishme dhe të vazhdueshme lidhur me këtë ngjarje, përshkak se në Kosovë jeton edhe komuniteti turk dhe krahas tyre edhe gjithë qytetarët cilët janë dashamirë të Turqisë? Është parim fetar, parim islam që punën të cilën e bën, ose bën me një jetë mirë,
ose mos e bë fare. Në islam, njeti, qëllimi i një vepre, është parametri masës më i miri i asaj vepre. Mediumet, sikur edhe nën pullazet tjera, pra institucionet tjera, do të kenë në strukturën e tyre organizative edhe qëllimin e mirë edukativ për dëgjuesit e tyre dhe qytetarët në përgjithsi. Jo të krenohen me shifra, sikur para një 2-3 dite po e dëgjoj të klikime, po i dëgjoj krekosjet t'i quaj të gjelit për shifrat të cilat janë arritur në shikushmërinë e Big Brother, pra jo të krenohen për një vlerë që duhet ta prezentojnë, por krenohen në shifrat të cilat krijohen në përmes atyne emisioneve banale. Dua të them se televizioni do të ketë edhe motivin e vetë human, edukativ, dhe të jetë një ndër shkollat edukative të shoqërisë. Nisur nga kjo, pra, dhe kthyer edhe njëherë tek pyetja e juaj që ndërlidhet me temën, emisionet kosovare kanë nevojë për një ndërhyrje strukturale që në gjien e tyre të jetë edhe fryma edukative që do t'i shërbente brezave që vinë dhe njerëzve të cërë. Që elementeve shumë të rëndësishme dhe kryesore të medjes, pra është krahas informimit, është edhe edukimi. Mirë, ne do të flasim edhe për çështjet e tjera lidhur me këtë ngjarje, dashur miq, ne do të shkëputemi vetëm për pak çaste, më pas rikthehemi për të vazhduar me këtë bisedë. Me Hoxhën dhe profesorin Mustafa Bajrami po flasim për tërmetet të cilët kanë ndodhur në Turqi dhe Siri. Profesor, do të doja të ndalemi tani pak te çështja e reagimeve e institucioneve tona, të cilat janë bërë në drejtim të kësaj ngjarje që ka ndodhur, u bë thirrje menjëherë edhe për solidaritet. Reagimi i institucioneve të shtetit të Kosovës kësaj radhe ka qenë për çdo lavdat. Me njëherë, ushtria e Kosovës, FSK-ja, vendos një piesë, një grup shpëtimtarësh nga FSK-ja, dërgohen në Turqi, një akt përtej një veprim i menqër politik, një akt të jetë human, dhe kjo ekip e FSK-s si në Stambol, si në vendi kur ka mbëri është pritur në mënyrë bravoroze me duar trokitje, mediat heroike, mediat në Turqi, të gjitha ato kryesore dhe portalet, të them të gjitha kanë raportuar në lidhje me shkuarjen e një ekipit të FSK-s shpëtimtarësh në Turqi. Më pastaj një aktet i menqër i presidentes që shpalli ditëzije, ditën e djeshme në për hir të në emën të solidarizimit me viktimat e tërmetit në Turqi dhe Siri, është përmendur aty Turqi dhe Siri, dhe dje pastaj në ndërtesën e qeverisë e Kosovës, kryeministri Kurti vendos qeveria që të shpaloset flamuri turk edhe kënë në shajtë solidarizimit. Konsideroj se veprimet institucionale të Kosovës kanë qenë në nivelin e duhur dhe shfrytëzoj nga rasti t'i përgëzoj dhe t'i uroj për punët e hajrit që i kanë bërë në lidhje me këtë rast. Dhe kjo ka një do më thënjë të veçantë që trupat e FSK-s të shkojnë në atë vend të dalin në ndim kolegëve të tyre turqë? Natyrisht se po. Natyrisht se po, pak për para e përmendet edhe se në Kosovë ka turq, qytetar komunitet turq që jetën
dhe është pjesë e barabartë dhe e pandashme me të gjitha komunitetet tjera. Ai komunitet është një nyje lidhëse mes Kosovës dhe Turqisë, e disë shqiptarëve dhe kombit turk, dhe natyrisht se, si që ka qenë përgjatë gjithë historisë, një kooperim mes tyre kombeve, në base Perandorinë Osmane e kemi pas afër 600 vite këto, ajo histori përcillet edhe sot e kësaj dite. FSK-ja, pra, në Turqi, shkuarja e ekipit të FSK-s në Turqi, si që thash pak më parë, përtej elementit të menqur dhe të qëlluar politik, e ka edhe atë human. Këtu dua ta përmendi një moment të rëndësishëm me të. Isha në për jetës sociale, në basë edhe mua më shkruajnë, se pse interesimi për Turqin është më i madh se sa për Sirin. Unë mendoj se nuk është aq i dallueshëm, por janë disa momente të cilat e imponojnë një atmosferë të tillë. Ne me arabët kemi të përbashkët një pjesë të historisë dhe është islami i cili na bashkon me vëllezërit tanë arab. Por me Turqinë, me popullin turk, përpara me Perandorinë Osmane, kemi diçka më shumë se vetëm islami. Kemi një jetë të përbashkët me shekujt të tërë. Ne sot në Turqi kemi me miliona bashkombas tanë, qytetarë të barabartë në Turqi, kemi familjarë tonë, kemi akrabalëk, kemi histori të përbashkët qofë në të mirë, qofë në vështërsi, pra është shumë normale që në kushtet të tila, në një atmosferë të këtil, emri i Turqisë të dëgjohet më shumë se që dëgjohet Siria si pjesë e kësaj katastrofe dhe kur jemi të shkuarja e trupave të FSK-s atje në Adana, apo sa kanë britur, janë pritur në një mënyrë shumë miqësore dhe shumë mikpritse, pavarësisht sprovës me cilën përballen ata njerëz. Është kjo tregon shumë për mikpritjen tradicionale që kanë turqit, apo jo? Natyrisht. Pavarësisht situatës në përcimin kalojnë. Natyrisht, natyrisht. Edhe kjo është edhe tjetra pastaj. Shqiptarët në Turqi kanë kriju histori të vetën. Shikoni, përgjatë Perandorisë Osmane, përgjatë kohës e Perandorisë Osmane, Perandoria ka qenë një struktur organizative, politike, e përbërë nga kombe dhe kulturat të ndryshme. Në mesin e kombeve, të cilat njihen më vonë, jo në atë kohë, në mesin e kombeve dhe kulturave si pjesë përbërse të Perandorisë Osmane, ka qenë edhe kombe dhe kultura turke, por ka qenë edhe kombe dhe kultura shqiptare, ka qenë ajo persiane, arabe. Pra Perandoria Osmane është struktur organizative e përbër nga kulturat të ndryshme. Nga këto edhe mund të nxjerrim dallimin mes kulturës popullore dhe një asaj frymës civilizuese. Civilizimi është përmbledhja e kulturave të ndryshme që vijnë nga kombe të ndryshme me nuanca deri diku të barabarta, por të ndryshëm mes vete, ndërsa kultura janë kultura një kombe është përbërja e adeteve, zakoneve, gjuhës dhe gjithçka që ndërlidhet vetëm me një kombe. Turqit e tanishëm si pjesë dikur e Perandorisë Osmane e kanë në vetëdijen e tyre se shqiptarët si kaumi Nejib, të cilën i quan Mehmet Akif Ersoj, në Perandorinë Osmane shqiptarët janë quajtur popull elitar, e kanë pas venin e përzgjedhur në Perandorinë Osmane, dhe këtë frymë, këtë vetëdije e ruajnë edhe sot. Mbase thuhet, e dëgjojmë, e lexojmë, se shqiptari e ndin vetën zotni në kuptimin e fjales, posa të hynë në teritorin e Turqisë. Dhe këtë të mirë, të cilën e kemi krijuar, këtë përvoj të cilën e kemi krijuar me shekuj
këto dy kombe, shqiptarët dhe turqit, do të ruajmë me kujdes të shtuar, do të kultivojmë, sepse i duhemi njëni tjetrit, sidomos ne kur pokalojmë në për një proces shtetë formus, kombë forcues të historison, Turqia pra, si shtetë mikë, mendoj se do t'i gjindet edhe në të ardhmen Kosovës dhe Shqiptarve si është gjindur deri në ditët e sotshme. Qytetarët janë parë shumë aktiv, qytetarët kosovar dhe në lutjet e tyre sa i përket ngjarjeve që ka ndodhur atje, por si i komentoni shoqëritë civile, sa kanë qenë aktive, sa keni parë reagime nga ta lidhur me këto ngjarje ose ndonjë aktivitet që do të kishte lidhur me nevojën për solidaritet me këta popuj? Nuk kam mujt me përcjellën sa dohet, çfarë është ndërmarrë nga shoqëritë civile, e me të thënë drejtën, unë as nuk di ta përkufizoj saksisht se çka nënkuptoj me fjalën shoqëri civile, cilat janë, cilët janë organizatet. Cilat janë pjesë e tyre. Edhe mediat, po. Civile, po. Pra, nuk e di aktivitetin e tyre, por shpresoj dhe dua të besoj se në tërsi, qytetarët e Kosovës, të gjithë komunitetet, kombet, përbërset të popullit të Kosovës, janë treguar të interesuar, të kujdesshëm dhe solidar spako me shprehjen e keqardhjeve për atë që ka ndodhur atje. Në detaje se çka ka ndërmarr shoqëria civile nuk e dihet. Mirë, do të flasim tani edhe për diçka që kishte ndodhur shumë vite më parë, pra ishte edhe tërmeti i vitit 1999 në Izmir, ku ju keni qenë pjesë fatkeqësisht e asaj ngjarjes. A mund na kujtoni, derisa keni qenë dëshmitar, se si ka ndodhur ai tërmet dhe atë kohë, si mund na përshkruani? Në vitin 1994, pasi i kreva studimet në Egjipt, u ktheva në Kosovë, pas dy vite shkova në Turqi, për të vazhduar studimet postdiplomike, që nga vitin 1994 gjindesha në Turqi, për shkak të studimeve. Në vitin 1999, ndodhi tërmeti i Gëlgjykit, i Marmaras, i Izmirit, e përmendet në stolje. Deri para do viteve, të ju them drejtë, nuk kam mund, nuk kam pas fuqin që ti rikujtoj ato momente, për shkak të ti quaj traumave shpirtnore që ka pas lanën të unë. E përjetoni më shumë kur ndodhin tërmete? Tani më lehtë mund të ti përshkruaj ato ngjarje. Ka qenë një ditë e lahtarshme, si një nga viktimat e mbijetuara të atë tërmete, po me familje isha, një ndër viktimat e mbijetuara të atë tërmete, i kujtoj me trishtim, në të njëjtën kohë e falenderoj Allahun Gjellëshanuhu që në ka mundësue të vazhdojmë jetën deri në ditët e sotshme. Zhurmën të cilën e kam di ora 3, ka që diçka pas orës 3, isha duke lezuar, zhurmën para prake, një ushtim e lahtarshme, nuk e kuptoja se prej nga po vje, dhe e dyta zhurmën e kërsimës së pëlcitjes së pllakave të ceramikës në kuzhinë, banjë, në korridor. Atë e kam në veshët e mi, edhe më tutje. Një sprov me të cilën Allahu Gjellëshanuhu në ka provuar, nga e cila kemi mësu. Si reaguat? Gjeja e parë që më ka shkua në dërmend ka qenë kishit fëmijë? Po, ishte moment i trishtushëm. Gjëja e parë që më ka shku në dërmend në ato pak sekonda themi sot, por aty është sikur me orë të tëra,
sekondi jo gjithkon është sekond, mendoj unë kështu, për shkak për jetimeve, e kam marrë vajzën, dhe në mënyrë të pavedishme, jam strukur në tavolinë. Tavolina me kam të hekurit, edhe aty kanë fillua kërsima këtyne mureve, plakave të ceramikës brenda, nuk dija shpëndëllte, shembje gjithandej, dhe nga i moment me familjen ti me isrukur në tavolin, instiktivisht, pa ditë se që të bëj, veç kisha dëgju se do të hymine në tavolina në kësi raste, më pastaj unë nuk e di se si jam gjendur pastaj jashtë. Kush më kanë zjerë nga rënojat, si kam dalin jashtë, nuk e di, por atë që e di është se ka qenë një dit shumë e vështirë dhe që kam arrit ti mbjetoj. Duke, pra këto përjetime ka pasur se cili qytetar që ka përjetuar edhe këtë tërmet në që ka ndodhur pra në Turqi dhe Siri, apo jo? Natyrisht. Në atë tërmet, duke fillu nga Gëlgjyky, Izmiri, Jallova, Këndejka, Izmiri, pastaj kanë pasue mbi 17.000 njerës, 17.800 e dishka viktima, mbi 90.000 të lënduar, një tërmet gjithashtu katastrofik. Mbi 40.000 banesat të rënuar, a? Janë shifrat, i kam rishkruar para 2-3 dite, nuk po më i t'i kujtoj, por një gjendje, një moment natyrisht e për i rënd, për cilin jo lehtë të rrëfehet. Dhe sigurisht që Izmiri pastaj u rindërtu, por ajo që vlen të ceket në këtë rast është edhe me këtë ngjarje, presidenti turk Erdogan tha se shtëpitë do të ndërtohen të gjithë atyre cilët i kanë humbur ato, dhe pa lëvizur as pak, pra pa kontribuar as edhe një lirë, pra shteti do të ndërtoj. Çfarë mesazhi për të sjell kjo për shtetin e Turqisë, për të gjithë njerëzit, se si vendi u gjindet me njëherë të qytetarve aty? Kurani tha du aiddu me stataatum, përgatituni për atë sa ka nevoj, karshi katastrofave. Edhe pse Kurani ka flet për një moment të caktuar në këtë ajet, por përgatitja në kuptim shtetënor është shumë e rëndësishme për shoqërinë. Shteti i fortë natyrisht se është i rëndësishëm për qytetarët e vet. Shteti është kupolla, maja e kupollës organizative shoqërore të një shoqërie. Turqia sot, falë Zotit, dhe punës e palëshme të njerëzve të saj, të qytetarëve të saj, të udhëhequr nga një politikë pas vitit, sidomos pas vitit 2002, të udhëhequr nga një politikë me një program zhvillimor të nevojshëm dhe të duhar për kohën, nga presidenti i tanishëm, atëherë kryeministër Recep Tayyip Erdogan, Turqia sot ka ardhur në atë pikë që ju thët 15 milion qytetarëve të dëmtuar e nga ta 10 milion që gjinden në rrugë, shtëpijat e tyre janë të bëra rrafsh me tokë, ka rritur në atë pikë sa 15 milion qytetarëve të ju thët të vdekurit tuaj e tont nuk mund t'i kthejmë, është saktim i Allahut, por ne jemi në gjendje të i rindërtojmë shtëpit tuaja edhe më të mire se që ka qenë deri më tani. Nëse një pemë, një tekstuale, e thëtë Erdogan, ju është dëmtuar, ne do t'i mbjellim 10 në vend të saj. Pra, Turqia e ka fuqia në vetë, mendoj të mjaftushme të rindërtoj ato që i ka shkatruar tërmeti, dhe kjo është një mësim që duhet të nxjerrin njerëzit edhe nga kjo
deklarat e presidentit. Dhe ndërtim të hatashëm kishte investuar Turqia edhe në Durrës, pra për prej tërmetit që kishin pësuar shumë qytetarë dhe atje. Përsa imi të informuar nga mediat në tërmetin në Shqipëris, Turqia ka kontribu me një spital. Për tre muje ka ndërtu pas tërmetit në duket, dhe me 500 shtëpi për të dëmtuarit. Jo vetëm aty, jo vetëm në Shqipëri, mos harojmë se Turqia është një ndër shtetet më të njohura në bot nga perspektiva solidare. Edhe gjatë kohës së pandemisë, Turqia ka ndihmue kombe të tëra, shtetet të tëra në bot, pa pagesë me vaksina anti-Covid, gjithashtu kontributi i saj, me qenë se mu më marin si një promotor i Turqisë këto, në fakt jam shpjegus i asaj, shpjegus real i asaj që ndodhë në Turqi dhe rrëth Turqisë, dhe me nderë do të promovoja vlerën që e prezenton kombi turk dhe shteti turk, edhe tani në luftën e Ukrajines, Turqia ka luajtur një rol shumë pozitiv, dhe me insistimin e saj, me insistimin e presidentit të Turqisë, i është mundësuar botës që shteteve të varfëra që sërish të furnizohen me grurin e Ukrajines dhe të Rusis. Pra, roli i Turqisë në këto vende është i ndjeshëm dhe të jetë pozitiv. Sigurisht. Dhe kështu arritëm në fund të këtij takimi. Faleminderit shumë për kohën që datë për ne dhe shikuesit tanë. Faleminderit për ftesën. Të dashur miq, kjo ishte biseda sot me këtu te këndi i diskutimit. Shumë faleminderit që na ndoqët, mirëmbrëmje.